Po, klienti ju Edmond Murati, dha në shpjegim çfarë kujtone nga ato momente dhe skenën e ka fiksuar ku ndodheshin dy personat që humbën jetën apo ai çfarë kujtonte? Momenti i ndodhjes ngjarjes ka qenë shumë i shpejtë në fakt dhe ai personalisht është i traumatizuar nga ndodhja e ngjarjes dhe nga lajmi që dy persona kanë humbur jetën nga përplasja e mjetit tjetër. Por në fakt lëvizja, po të shikosh dhe nga video, lëvizja e tij ka qenë për të kaluar në sensin dhe në drejtimin e rrugës që çon për te kodra e prifit, pasi ka hapur sinjalin në gjendje të rregullt. Do të pak Falim. herët që do të apeloni vendimin, po lidhur me shkresat e oficerit të policisë gjyqësore që ka bërë edhe shkresat vendngjarje, sipas ti, cili dil të fajtor? Mekanizmi i përcaktuar nga oficerët e policisë gjyqësore është një mekanizëm i përgjithshëm që në fakt ka pozicionuar vetëm mjetin në raport me rrugën. Dhe për mjetin që drejtonte Edmond Burati ka qenë brenda karregjatës dhe në korsinë e lejuar. Faleminderit. Faleminderit. Ishte ky komunikimi drejt për drejt me avokatin Edmond Muratit, i Po cili është arse. shprehur se do të bëjë apelim, por gjithashtu kundërshton masën me afat 30 ditë, pasi sipas dhe sipas videos publikuar, klienti i tij Edmond Murata nuk ka fajin, ndërsa për sa i përket masës së Tion Lazrit, ajo është arrest me burg pa afat, edhe on këtu në gjykatë dhe do t'i komunikohet në ambientet e spitalit ku ai është duke marrë ndihmën mjekësore. Të dy shoferët do të qëndrojnë me këtë masë sigurie arrest me burg për shkak se ekspertiza autoteknike e plotë kërkuar nga një ekspert i pavarur ende nuk ka dalur dhe gjykata me kërkesë prokurorisë ka lënë një afat 3 ditë kohë. Masa e sigurisë është zhvilluar me dyert mbyllur, nuk ka pasur një koment nga shoferi Edmond Murata, por gjithashtu edhe nga shoferi Tion Lazri, i cili të paktën nga hetimet paraprake rezulton se ka qenë me mbi 8 km/h dhe me një marsh të 4 në automjetin e tij në një shpeci paktën te normat lejuar për rrugët urbane dhe rrugët brenda qyteteve sipas ekspertizës autoteknike paraprake. Gjithsesi prokuroria do të bëjë hetimet më tejshme, ndërsa për sa i përket një procesi tjetër i cili do të zgjasë sërish është ajo e kompensimit civil për dy viktimat që do të marrë rrugë vetëm pas vendimit penal apo fajësisë që do të jap gjykata në një proces themeli. Po Besi. Arsen, ka patur pranishëm familjar të viktimave në ambientet e gjykatës gjatë kohës që është zhvilluar kjo seancë gjyqësore? Dhe në këto momente jo, pasi është masa e sigurisë, ndërsa në hetimet e themelit dhe gjyqin e themelit, kodi penal me ndryshime të reja e një dhe praninë palve, pra praninë e viktimeve familjare të zonjës 62 vjeçare, po ashtu edhe të ndjerit balla 6 vjeç, vjeç po. Ata duhet të jenë pranishëm dhe do të jenë të pranishëm, ndërsa momentalisht për masën e sigurisë jo, pasi është prokuroria që ka qenë e pranishme, ndërsa familjarët e Lazrit dhe Muratit në ambientin e jashtëm të gjykatës ka patur, por nuk kanë qenë të pranishëm në sallë gjykimi ku gjyqtari Sokol Pasha ka vendosur ta zhvillojë atë me dyert të mbyllura. Mirë Arsen, faleminderit për informacionet që përcollën në të dyja lidhje direkte në lidhje me këtë ngjarje, ndërsa shikues të nderuar për më tepër informacione mund të klikoni tek shqiptarja.com. Bashkë ndajemi këtu, ju lëmë në shoqërinë e programacionit.